Sa të kënaqur jemi ne me stafin tonë, për ne punojnë, gatuajnë, gjithmonë pranë na qëndrojnë. Është e vërtetë. Nga zemra na rrjedhin shumë falënderime për ju që bëtë këtë qendër të dashur si shtëpinë time. Po. E vërtetë. Unë e kam pëlqyer, pëlqej shumë. Um, si e kalon ditën këtu? Shiko, ditën këtu kaloj shumë mirë. Pse? Kur i bëj llogari kohët e ditës i kalojnë këtu 4 orë, 5 orë. Mm -hmm. Unë më shumë dal i knaqun me shku në shpi se i paknaqun. Pse? Po, gjithmonë mosha më njës do në moshën. Mm. Mosha e pleqërisë do moshën e pleqërisë. Të ritë do në moshën e vet. Këtu, mosha jonë, është, na puqen karakteret, muhabetet. Edhe kalojmë më shumë mirë se keq. Edhe kur e fol dikush një fjalë që s'ja vlen. Unë nuk ja kthej. Fare. Mund të thush pse. Thoti, i kokë e madhe. Në një fjalë të rëndë, thot, më mira përgjigje, thot, është heshtja. Po, vuajtjen tënde më të madhe, kë do quaje sot? Inshallah nuk më ndodhi, jo. Kisha me ikë punë time unë, mos jam, pa pa vdekje në shtëpi teme, gjithë e mi që në prapa mi është nësja me madhe imja. Vitet e mija që kam kalu nuk kanë fund. Nuk i shkon një roman. Ja unë e ti një intervistë. Po, ka ikë atë dhe a këthy jeta ndryshe për mua. Fati më madh që më ka pjesh një hajtë. Me rini, me dalë në rini, gjithçka përballon njeriu. Në pleqni jo. Një fjalë e randë plakun e sakato. Edhe pa gjumë të natën, se bëhet me stres. Po këto s'i kam unë. Dhe nuk më ndodhin në shtëpi. Edhe këto janë shumë të pakta. Mm -hmm. Në si kam e kam pleqninë shumë të mirë. Falënderoj Zotin për gjithçka. Nipër e mbesa ke? 22. U, sa shumë. Kur një sën tepër. Çfarë i ke duhet me i mësu nip e mbesa? Mos me ba punë të këqija. Me ndëgju mësuesin, me ndëgju babin, mamin, xhaxhat, edhe ata që më thonë që ti. Po ata që thonë, të vjetrit nuk din? Ata janë budalla. Pse? Janë budalla. Shiko, kam një libër në shtëpi, një fëmijë, 10 vjeç. Mësojnë mësuesi se çertoi nanën, i foli fjalë keqe. Babi e thirri i foli fjalë shumë. More bir, tha, po ti ke çertu nanën tane në prezencë fëmijës, në prezencë mësueses. Si e lejove vetin me asaj nanës tane, si ajo ka nejt me qinda net te koka jote të përkon me djep. Edhe duke e marrë ndoshta ujë, duke pasë dhe shumë ftoftë. E ti shkove e ule nanën tane, nuk ta fal Zoti. Ajo nanë ty të ka pru jetë, të ka dhuru jetë, në më të ka pru jetë. Masi të ka majtë nënë bujë trupin e vet. Dhe ti i fol fjalën e keqe, ta kesh për turp. Po mos harro se do vijë një ditë, që ajo nanë do ikun. Dhe ti ke për ta pas manë dhe gjithë të derë me të përqafue. A ke për ta pa. Prandaj mos i vepro ma, që ose e, e ke babën tënd dhe nanën tënde shok. Më ka pëlqyer shumë ajo copë e prindit vet që ka thonë për nanën e tij për rrugën e vet. Po ata që i braktisin, ha? Ata që i braktisin në... Ka, ka dhe nga ata. Mu më ka marrë një ditë, prifti në kamë, dhe tha, çka ka bajsh dita tretë e Pashkëve? Është pushim jam. A shkojmë bëjnë bumq tha bashkë. Ç'do bëjmë? Bumq. Bumq? Shërbuj. Aha, po. Shkum. Futëm men, do të prezentoj tha me banorin më të ri kësaj lagje. Mm -hmm. Aty ishin 40 kalamaj tanë kopila. Sa në të më uhe, mrena të. Kur kërë i një fëmi me biberon në gojë, sa për lindur. A ku ka mamën këtë fëmi? Tha, ma ka braktis mama, tha, e ka hanë, e ka hudhë në kost mbeturinave në Fushë Krujë. E ka një të kajtë, tha, dhe, e kanë marrë po këto. Unë i thash, tha, asaj nane ja marrë të dërë që shpirtin. Mos, tha, se mërë më katë, është pse. Shiko, ndoshta ajo nënë e ka pas jashtë martese, Dhe ai si e ka pas këtë fëmijë me ta, s'e ka pranu, e ka pas në dorë me heq nga babu 100 herë, po s'ka pranu me heq nga jeta, e ka pru në jetë, dhe ka hedh aty ku thash ndejë dikush të kajt, si mos mbetet pa i da dikush për Zot.